figurësh mitike të Orfeut, të birit Apollonit dhe muzës Kaliopi, këngëtarit dhe muzikantit më të madh të miteve të lashtisë, janë kushtuar ndër shekuj shumë vepra arti. Durrësi, ky qytet me vlera të rradha historike, e ka ruajtur për shekuj në zemër të nëntokës së tij një mozaik kryevepër të Orfeut. Mozaiku i zbuluar nga gërmimet arkeologjike në bodrumin një shtëpie në lagjen numër 9 të Durrësit në rrugën Ibrahim Buzhiqi. Ky mozaik që i përket shekullit të dytë pas Krishtit është vlerësuar si një monument kulturi kategorisë parë për vlerat që ka. Po sot ai duket si i futur në një varrë toksor që po shkatërrohet nga burokracia shtetërore. I futur poshtë një banese, përmbi Orfeun ndodhet VCI-ja e banesës. Kjo kryevepër lehtësisht rrezikohet parreshtur nga ujet e ndotura dhe tashmë sipas pronarës së banesës, qefsere Menkulesi, mozaiku i Orfeut rrezikohet edhe nga shembja dherave. Unë jam pronari e shtëpisë. Deri tani ne jemi munduar që ta mirëmbajmë atë mundësinë tonë, pse ne nuk jetojmë në Shqipëri, jetojmë jashtë shtetit. Jemi të interesuar në Ministrinë e Kulturës edhe në Drejtorinë Rajonare të Durrësit, por askush nuk ka interesim për këtë muzeik. Di që është shpallur monument kulturë kategorisë parë, se kam dhe vendimin në shtëpi, por vlerat nuk ja kanë nxjerr askush. Sipër ne kemi banesën, kemi dhoma gjumi, kuzhinën, banjën që jetojmë sipër, por kjo është në rrezik për të shembur, për arsye se është në një lagështi dhe ne nuk mund të vëmë dorë mbi muzeikun. Sipas ligjit që e kuptojmë ne. Sipër sa do banja si Po, si për kësaj ndodhet banja, të rujrat e zeza shkarkojnë mbi muzeik, e kanë fotografuar edhe kur ka qenë në nuje, po asë njeri deri më sot nuk është interesuar, nuk e di tani se qarë rrugët të ndjekën. Në Shqipëri këto vite tranzicioni, po vije tre një paradoks. Nëse arrangohen me miliona për të bërë gërmim arkeologjike dhe vinë me 10 ekipet huaja për realizimin e kërkimeve, në asë një rast nuk është bërë një orë publikisht, zbulimi një kryevepre të barazleshme me një të tillë. Nëse kjo ndodh atëherë, përse shteti ju nuk bën më parë sigurimin e kryeveprave ekzistuese të zbuluara që po rënohen dhe pas kësaj të kërkoj të tjera? Në Durrës është zbuluar dhe kryqi me andrit dhe sot ajo është lënë jashtë inventarit muzeal. Politika ka mbetur duke kërkuar denoncime në prokurori mbi tendrat, ndërsa për vrasjet e historisë durrësake asnjë nuk është bërë gjallë nga politikanët, edhe pse Durrësi akuzon çdo ditë.